është hedhur shortia Bisnet Superiore dhe kategorisë së parë për sezonin e ri 2023-2024. Kështu, skuadrat kanë njohur edhe rivalët që do të kenë përgjatë gjithë sezonit. Superioria do të nisë në datën 19 gusht, ndërsa kategoria e parë do të fillojë në datën 2 shtator. Në javën e parë të kampionatit, Vllaznia do ta luajë ndeshjen e parë në shtëpi, pikërisht ndaj ekipit të Kukësit. Një short më së i favorshëm, duke parë edhe problemet e shumta që po kalon skuadra kuksiane. Si rjedhoi, një start me fitore do të ishte diçka shumë pozitive për ekipin e Vllaznisë, që do ta ndihmonte më pas për ecurinë më tejshme në kampionat. Ndërkohë, në javën e dytë, Kuqe Blut do të luajë në transfer ndaj Erzenit, ndërsa në javën e tretë presin në shtëpi Partizanit. Javën e katërt, Vllaznia do të udhëtojë në transfer për të ndeshur me Laçin, ndërsa javën e pestë luan në Loro Boriçi ndaj Teutës. Java 6 do të jetë sërish në shtëpi për ekipin Kuqe Blu, teksa do të prej Seknatjan. Ndërkohë, në javën e 7, Vllaznia do të luajë në transfer ndaj Dinamos. Java e 8 do të sjellë klasikën e Shqipërisë Vllaznia Tirana, e cila do të luhet në Loro Boriçi. Ndërkohë, Kuqe Blu do ta mbyllin fazën e parë në transfer ndaj Skënderbeut në Korçë. Një start me fitore do të ishte diçka shumë pozitive për ekipin e Vllaznisë, që do ta ndihmonte më pas për ecurinë më tejshme në kampionat.